Orion Shima rikthehet në Galerin Fab me deteve ngjyrvere. Ekspozita qelet sot në orën 19 e pret vizitorët deri në 13 mars. Mbahet sot në orën 16 në Art Urbina edicioni par i Trienales së Arkitekturës së Tiranës me pjesëmarrje të veçantë arkitektit Peter Cook. Arti bashkohor Shqipëri-Austri vjen ekspozitën përbashkuese Fenomenologia e imazhit arketip bashkohor që hapet sot në orën 19 e kuruar nga artisti Olsen Gripshi. Qendra për hapje dhe dialog ka hapur një konkurs për tekstin poetik ku mund të aplikojnë të gjithë gjimnazistët deri në 15 mars. Vion të shfaqet sot në orën 19 në Teatrin Kombëtar, komedia e Prahim Kishon, certifikata e martesës me regji të Driada Dervishit. Sot dhe nesër në orën 19, shfaqja La Babysitter autorit René Doboldia mbahet në skenën e teatrit eksperimental me regji të Vasial Lamit. Pranvera Frankofone vion me një larmishmëri aktivitetesh në Tiranë rrethe, mbahet sot në orën 19 në sallën Tonin Arapi, koncerti recital i pianistit francez Pascal Gallet. Opereta Karnavalet e Korçës e kompozuar në vitin 1977 nga artisti Avni Mula, vjen në konceptin regjisorial të SBI-s Soprano Simfa Mula në orën 19 në teatrin Andon Zako Çajupi në Korçë.